szklonia c. Piskuj blieta, po mojej niestet facia, samo wem. Bubi, mus dinga szkurek. Kujde z wesa, edhe ti ke një blet mbi flok. Kur nuk e prek, blieta nuk të thumban. Shikoni sa blet me kan rrethuar mua, mua blieta nuk me thumban dat. Kishka e kolibe digital në adresa tona.